meditojnë në krijimin e qejve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kotrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtari pa diskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas? Elhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalu salati wa temu teslim ala nebina Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi e gjmajin. E falenderim të madhin Zot me falenderimet më të mira që i takojnë ati. Salavat dhe selam në veçanti i dërgojmë Muhammed Mustafas në ditë në gjuma. Mirësia, begatia, furnizimet, falja dhe mshira e të plot fuqishmit, e të gjithë mëshirshmit qofën bi gjithë besimtare dhe besimtare të ndershme dhe të sinqerë dherin ditë gjukimit. Sot do flasim për një tematik që e vërteta është vlezër motrat ndëruara që shumica e njerëze dhe në këtë bot, edhe në botën tjetër, duke i munguar këtë cilësi që Zoti e donë shumë, nuk bëjmë prokupi as këtu, zbëjmë prokupi as atje ku shkojmë. Pra sfitojnë kur gjërën asë në dynja, në këtë botë, sfitojnë asë jo asë në akhiret në botën tjetër. Bile subhanallah el adhim, i madhi Zot, ka thonë, innema ju e fasabiru në ejrehum, bigajri hisab. Ka thonë, dhe t'i shpërblej Zotit të durushmit pa logari. Pra më qëfë se namazi shpërblejet kaq, agjerimi shpërblejet, sa e ka përcaktu, e me radhë veprat përgjësisht është dhënë masa se sa shpërblejet, për durimin Kurani famlart ka thënë i shpërblen Zoti të durushmit pa mas. Nuk bën hajër i tregtar pa durim. Zbohesh kur i dishëm dhe të mbarosh shkollën me nota të mira pa durim. Zbohet fjalë të ndërtosh veten si individ pa durim. Nuk mundesh dot të ndërtosh i familje të shëndosh pa qenë i durushëm. Zbohet fjalë bëhesh i devotshëm në rrugën e të madhit Zot nëse si i durushëm. Nuk ka mundësi kur të hysh në xhenet qoftë si e durushëm. Durimi është shtylla themelore e Islamit. Biles Kurani, jo pa qëllim, ka thonë "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Dy herë në Kur'an, dy herë në surën Bekare, ka thonë kërkoni ndihmë me durim dhe namaz. Dihet çfarë famë ka namazi në Islam, falja. Megjithatë asgjë s'bëhet dot qoftë si e durushëm. Që të vish ditë xhumaje duhet të kesh durim, që të falësh 5 vakte duhet të kesh durim. Për çdo gjë njeriu duhet të skalisë cilësinë e durimit. Prandaj do të kërkoni ndihmë, s'ka thonë me namaz dhe me durim, ka thonë me durim dhe me namaz, se duke qenë durushëm fal dhe namazin. Duke fal namazin përsosesh pastaj në të gjitha dimensionet e kësaj bote dhe me lejen e Zotit namazi do të jetë pyetja e parë në ditën e gjykimit. Transmetohet se profeti alayhis salam i thot Abdullah ibn Abbasit: "Ja gulam, inni u'alimu ke kelimat." Unë do të mësoj ty, i thot, disa fjalë, disa perla profetike të jashtëzakonshme. Do të mësoj unë ty, i thot, ishte i vogël Abdullah ibn Abbasi, pastaj është bërë detit diturisë islame. Sa e kanë emërtu përkthyesi i Kuranit famlar, aq bukur e shpjegonte atë. Abdullah ibn Abbas është qujt. Ka thonë do të mësoj disa fjalë të mëdha, edhe ti duhet i mësosh ato, ti memorizosh edhe elhamdulillah i kemi është përcjell deri sot. Ihfazillah yahfazuk. Tha ruje Zotin të truj. Kanë thënë djetarë si me rujt Zotin, ka nevoj Zotin, jo, ruj fenë që të ka zbrit, aj, pra praktikoje fenë që të ka zbrit, i madhi Zot, jenë në rujtjen e ti. Largohu ti nga feja e ti, e ruj vetën për ishe i Zotin. Se rundot. Se njëri është kriju me të meta, është kriju me probleme, është i dobet, ka epshe pasione, vese pa fund. Futu në detin, ka thënë, të fes islame, e të ruj ty i madhi Zot. Ka thënë, ihfadhillahe të gjithë hutu gjahek. Tha, ruje pra fejnë e Zotit, praktikoja të dhe njihe, ta gjithë Zotin gjatë gjithjet e sënë dhe para te. Subhanallah el adhim, nuk mundesh do të mendosh në jeshtë që t'jesh në kramë të madhin Zot. Hasha lillah, ka njerës që këthë unë para Zotin braba.
Hasha lila më kej se sa kjo thojnë, unë para s'ka zot fare. To janë koncepte problematike shumë. Kurse Islami na mëson, ruaj fenë Zotit, thellohu dhe mësoj atë. Praktikoj atë të ta gjesh Zotin gjithmonë përpara teje. Ka thënë një perl tjetër, njihë Zotin kur je mirë, të të kujtoj kur je keq. Ne po e përmendim këtë hadith se do dalim këtë durimi që është pjesa fundit, por është hadith i jashtëzakonshëm. Ta njihë Zotin kur je mirë, se zakonisht njerëzit ku kujtohen për Zotin kur bie tërmeti. Kujtohen më shumë kur është duke udhëtuar avion. Kujtohet kur është nanie dhe deti pastaj merr dallgët e pafundme, o Zot, o Zot, o Zot, ai që është ateist. Kurse perla dhe kuptimi i thellë është që ta dush Zotin ditë mirë. Se në fakt kështu është. Të të kenë ngjitur miliardat argumenteve që ka krijuar i madhi Zot në univers dhe në qenien tënde, dhe në mënyrë graduale të arrish një pjekuri që ta besosh Zotin me dashuri të madhe, me frikë, respekt dhe me shpresë. Prandaj do të njihesh Zotin kur je mirë, nuk të harron kurrë kur ti jesh në ditë keqe. Kurse kur e kujton vetëm të keqë, s'ka siguria të kujton ai në atë çasmë. Vetëm dorë të tij e pastaj. Thotë, idha se el të fes e lilau, idha se ta antë të fes të im bila. Thotë, kur të lutesh, lutë ju vetëm Zoti dhe kur të kërkosh ndihmë, të mjafton Zoti. Tha, si kur të mlidhet gjithë bota me të bërë një dobi, në qofë se nuk doni, që që koncepti madhë, në qofë se mlidhet gjithë bota e njerëzve me të bërë një dobi, në qofë se zdonë Zoti nuk të vjen. Në qofë se mlidhet gjithë bota ka thonë me të botë dëmë, në qofë se i madhë i Zotë zdonë nuk ndodhë. Ndodha e që do Zotë, jo e që do në kryesa e dobet njëri. Dhe pastaj, për të artë ka ajo që ne kemi, tha, falenderoje Zotin duke qeni sigurt në egzistencen e ti, dhe di e thot, se në kur durosh në te që ti të duke si e urejshme apo për qastin nuk e don, di e se në te kam mirësit madhe, dhe di e se ndima do të vi gjithmonë basi të jesh i durushëm, dhe di e se gjithmonë mas vërshirësis, i madhe i Zotë bjen letësim, sa shu do kështë vdek njërzimi e do ishte shkatru. Pra koncepti është që vjen ndihma gjithmonë kur je i durushëm. Kështu ka thënë profeti alayhis salam, pra don të bësh i dijshëm dietar në jetë, duhet të jesh i durushëm studiosh. Don të bësh biznesmen i madh në tregti, po, apo qofdhën sport, në çdo fushë jetës. Vjen ndihma e Zotit kur je tregu i durushëm, kur i ke bërë shkaqet, edhe kur i ke bërë ti të gjitha sebepet. Në çdo situatë jetës, durimi është esenca e jetës. Sa tregohet që në varr kur shkon njeriu, mbas i vdes, subhanallah, i muslimani mirë apo i muslimane ndershme e ka bekuar i madhi Zot me veprat mira. Është falë, ka gjëru nga më të mëdhajat që të ruan është respekti ndaj nënës, babait. Nga gjërat më me famë botën tjetër është kur ke ndërtuar i familje të shëndoshë, ti ke ikë në botën tjetër, ke lënë fëmijë që i bëjnë dobi botës apo shoqërisë apo minimumi familjes vet apo fisit në cilin. Pra veprat e mira që i klasifikoi Islami, sabri dhe durimi rrinë në krye të saj dhe thotë: qofë se ju veprat e tjera të mira nuk bëhen i ndërmjetës ke i madhi Zot që ky person më zdënohet, atëherë dalun durimi dhe i mjaftoj çdo gjë e tjetër. Pra ka aq famë durimi sa gjitha tjera, në qofë se nuk të bëjnë dobim, qofë se don i madhi Zot ke qeni durushëm, do të vi i begati e jash zakonqme. Vla dhe motër e nderuar që jenë gjami, nga jer i madhi Zot të don dhe ti fatke si zdon vetën. Pra, i madhi Zot do të bëjë njëri të famshëm, ti zdon, je i famshëm me emër kështu, po i famshëm që të fitosh mirësit e ati, mshirën e ati, dashurin e ti i njore, për kujdesjen e ti, ti zdin nga trosh me kom të tuja. A i don të t'japi grada në këtë bodhe dhe të t'japi grada të mdhaja në gjenet, ti zdon. Thotë, ti nuk e ke aq kapacitet dhe logik dhe mirësisa të shkosh në shkallë të lartë, a çfarë bën i madhi Zot të sprovon? Tjep në i sprovë, në i problematik, nga jërë në shëndet, nga jërë në familje, nga jërë ke fmit, nga jërë ke pasuria, nga jërë ke gjërat ndryshme. Dhe ti duke duru për këto gjëra, se s'ke bo shumë namaz, s'ke bo shumë zeqat, s'ke bo shumë sadaka, s'ke bo shumë agjërim, s'ke qenë aty ku duhet me prindri, s'ke qenë aty ku duhet me familjen, s'ke qenë aty ku duhet me moralin, me shoqërin, me sjelljen, dhe çfarë ndodh, si ka arrit gratat që Zoti don me t'i dhon. Sprovon atëre, ka formë tjetër, sprovon me disa gjëra dhe ti tregohesh i durushëm dhe të ngrehen gradat, ka dhënë profeti alayhis salam, në nivele shumë të larta. Sa tregohet, prandaj Kurani ka nevojë për koment, thotë: "Wa man ya'mal su'an yujza bih." Ka thonë, kush punon një të keqe, do goditet dhe do dënohet për të. Kur zbriti ky ajet e Bubekri radhiyallahu an, u tremb shumë dhe i shkoi profetit alayhis salam. Tha i dërguar i Zotit: "Mbas ti ajeti s'ka shpëtim më për ne. Të gjithë nga ne mund bëjmë ndonjë mëkat." Wa man ya'mal su'an yujza bih. Kush bën një të keqe, do dënohet për të. Dhe profeti busqeshi, oj Bubekër, tha, tha, smuesh në jernjet, tha po, tha, mërzitesh, tha po,
A stresohesh? Tha po. Tha këto janë dënimet që jep Zoti për t'ju falë gjinafet. Ky është koncepti madh i Islamit që çdo gjë është i mërzitje. Biles në një hadith tjetër transmetim sakt thotë dhe i gjem që i hym muslimanit apo muslimanes në këmbë. Gjem i vogël, pra një piskim i vogël, një dhimbje e vogël fare, imagjino më shumë se sa kjo. I fal gjinafet pafund. Dhe kur u tre me Bubekri për këtë, ja shpjegoi, prandaj Kurani ka nevojë për shpjegim. Ka nevojë të sqarohet njerëz ashtu siç e ka sqaruar profeti alayhis salam apo ajeti sqarohet me një ajet tjetër, një sure tjetër. Pra, Zoti gjithësisë don më na fal neve që në këtë botë me këto gjëra, mos u mërzit, ke stres, ke mërzitje, ke problem. Të fal Zoti xhelleshanu ty gjinafet edhe mëkatet, që kur t'i japësh shpirtin, shkosh ke i madhi Zot pa gjinafe edhe pa mëkat. Dije se nëse duron, pra nëse bëhesh i durueshëm, sa është përmend durimin Kur'an? Mbi 90 herë, thonë dietarët. Imagjinon librin e shenjtë që i përmlodhi të gjithë librat e shenjtë përpara, qoftë Teurati, qoftë Ungjilli, qoftë Zeburi, qoftë Suhufet e Ibrahimit, dhe çdo fletush që zbritin tokësh i përmbledhën Kur'anin famlar, i përmlodhi të gjitha Kur'ani i shenjtë. E përmendi durimin dhe aty i presje nuk hyn dot. I presje shikohet mirë sepse është libri i shenjtë për gjithë kohrat. Imagjino durimi është aq i rëndësishëm sa i madhi Zoti qofshin fal librin e vend shenjtë Kur'anin famlar, vendosi durimin dhe dha shembull në forma nga më të ndryshme spektakolare mbi 90 herë. Që jep qartë se kur ja kujton dikujt diçka disa herë tregon që është shumë e rëndësishme dhe i ngulitet njeriu ajo. Dhe kur është përmend durimi mbi 90 herë, pra të regon famën e madhe që ka ajo dhe vlerën e madhe që ka ajo. Dhe ne e thamë që në fillim, që vetëm me durim njëri u mund fitoj mirësit e kësaj bote, edhe mirësit e botës tjetër. Kurani famlart në thot, fosbir këma sëber ulul azmi minër rusul. Ka thonë, duro si që duruan profetet, apo ajka e profetve për para. Kështu është këshilu profeti a.s. dhe ne ju mejti i ti. Tani, djetarët, qëfar kanë zjerë nga kjoja jetë? Në qofë se të begaton Zoti dhe je i durushëm, ke hyrë nivelin edhe je duke shku drejt rrugës së qartë dhe të pastër të profetëve. Në qofë se si je i durushëm, s'ke lidhje me profetët. Vosbir, ke ma sober e ullu lazmin minar rusul. Duro, i thotë profetit Muhammed a.s. si shdurun profetëm. Pra, që ligji jetës themelor dhe për profetët nuk është sot, që u shpik sot edhe lindi sot, gjithmonë. Njerëzit e durushëm kanë fitu mirësit e kësaj botë dhe mirët e botës tjetër. Ulul azmi minër rusul, kush janë? Se nuk ka thonë duros si shdurun profetët, se ka, edhe profetët kam shkallët e veta. Ka thonë si shdurun ajka e profetëve, kush janë 5 profetët më të mëdhej që pa historia botërore? E para, i pari që innehu kane abdan, shëkura. A i ishte rob shumë falenderus, i pari profet shumë i durushëm, që u fut ke 15 e gjithë historisë botërore, është Nuhu a.s. I dyti, që erdhën shumë profet në bas Nuhut, nuk u bo as njëri për i tyre ullu l'azëm ke këtot 5, erdi u bo Ibrahimi a.s. O të këdhë Allahu Ibrahime, Khalila, e mori Zoti Ibrahimin, dashmin e ti, kur arriti gradat më të larta, të devotshmërisë dhe të përkushtimit. 2. I treti, nga Ibrahimi a.s., këte ishte Ishaku, këte ishte Ismaili, nga Ishaku vazhdo Jakupi, vazhdo Jusufi e Merad. Nuk u bën këto, nuk quen unë l'azëm, më të mdhejt e profetësis hynore. Kush erdi pasaj? O kellem Allahu Musa të klima. Zoti i foli Musajt, më të folur drejt për drejt, i durushmi i madh, i tret u quajt ai që i doli për ball tiranisë dhe diktaturës më të madhe që i pa historie botërore, faraunit më të kumë, firaunit. Imagjino sa i durushëm duhet ishe që pushtetin më të madh të asaj bote zullumqare i doli përballë dhe e shëmbi me lejen e të madhit Zot derisa ato u përmytën në det siç është historia dhe njihet ajo. Musa alayhis salam hyri i treti në 15 dhe i katërti është ai që një pjesë e njerëzimit gaboi dhe duke qenë i durushëm, duke qenë profet i madh, duke qenë njëri i madh i përkushtuar rrugën e Zotit alayhis salam, kristianët gabun dhe i dhanë grada hyjnore, ai ishte si gjithë këto 18, ai është Isa alayhis salam. Shikoje sa i drejtë dhe i bukur Islami. Të kishte qenë kjo fe për Muhamedit, kishte thonë hiqe këtë. E ky është i fes tjetër. Subhanallahu alazim. Profetit i thot Allahu xhelleshanu Kur'an sikur çtosh i fjalë nga ky Kur'an që po të zbresun e prem arterin e zemrës tënde. Profetit Muhamed në Kur'an wala utaqawala alaina ba'da alqawil sikur çtojshë diçka nga ajo që po të shpallim ne ta prem në çast arterin e zemrës tënde. Sluhet me fjalën e Zotit me Kur'an. Qofë Muhamed Mustafaja, megjithsa ishte besnik, kjo i bësi shembull që Muhamedi s'ka grimc në Kur'anin famlar alayhis salam. Sikur të kishte qenë hiqë edhe thot surën Maryam se kjo
Meriemi është nëna i Isait, Maria, hiqi edhe këtë se kjo është kristiane. Po hiqi edhe këto profetët përpara, Musain, Jusufin, Jakubin, Ishakun, hiqi edhe Ibrahimin, sepse këto janë profetë që shumica këtyre përveç Ibrahimit alayhis salam, këto vinë nga veri Israilit. Ke paqë jo, drejtësia hyn në orë i don zgjidh i madh i Zot profetëve. I don gjithë njerëzit e dashur ti, e uliat, devotshmit, edhe gjithë që pa historie botërore, që hecën rrugën, shikojë drejtsinë e madhe, sepse është prej Zotit që krijoi gjithçka, dhe është ai që zbriti Islamin e drejtë, është ai që i dërgoi profetët e tij, është ai që i zbriti librat e shenjtë për të hecë njerëzimin rrugën e drejtë, dhe inshallah i madhi Zot na falë, na mëshiron dhe i japim shpirtin si musliman të mirë. Dhe i katërti ishte Isa alayhis salam dhe i pesti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, dhe këtu plotësohet pesja e madhe e profetëve. Në Kur'anin famullar janë 25. Ka mendime që gjithë historikun botëror kanë qenë 144.000. Mas Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, para 1437 vjetësh, s'ka më profet derisa të bëhet Kiameti. Kjo është një nga mrekullitë e Islamit. Imagjino, vdiq profeti Muhammed alayhi salam dhe erdhi me fen islame që u përsos çdo gjë. 1437 vjet erdhi koha deri sot që po zbulohet universi me teleskopet e fuqishëm, po shikohet a ka jetë në Mars apo jo. Është shkuar deri në Hën. Zhvillimi jashtëzakonshëm nxjerr celularin si i thon Amerik brenda çastit. Skuzoj më të vi profet si përfaqën e tokës. Që logikisht duhet kështë ardhë. Si që erdi Newtoni dhe Einsteini, si që erdi shikojnë fushën e futbolit, vjen i futbolit shumë i mirë, vjen dhe i tjetër në të njëjtin talent, shif një muzikë që vjen edhe vjen, shif një aktor të jashtë zakonë që para 50 vjetë është e gjenë pramë kohën e sotme, 1437 vjetë, supa më njëri të pretendoj profetësin dhe i kuluar si që ishte Muhammed Mustafa, alayhi salatu wassalam. Dhe këtu u mbyll cikli, që në fakt duke u zhvillu bota, po ti ishte i rrejshëm, hasha lila, Muhamedi a.s. duke i 1437 vjetë, duhet dilqin shumë profet tjerë më të zhvillum, dhe sot i erë që i ke gjitha, vetëm me i celularët mire, ke gjithë informacion në botës aty, së mundali, jo. Se së është bekuar nga i madhi zodhë, khatëm e nebiin, është majit Kurani, është mbyllë bula e profetisë. Për këta arsye, duro, thot, si shduruan profetet e mdhej, si shduruan ato cilët ishin pran rrugën e drejtë, e si qishin ato të mirët. Neve si musliman s'kemi durim. Prandaj sot në botë kemi ngel në klasë. Tregohet që profeti alayhis salam ka pas e para vizionin e madh, i sigurt në ndihmën e Zotit, e pa diskutueshme që do t'ja jepte i madhi Zot, po durimi absolut i tij në aspektin njerëzor. Dhe i ditë ishte shtrirë në Qabe. Në Mekë akoma. S'kishte ardhur ekspansioni i madh i Islamit që jemi bekuar dhe ne sot kjo dritë e madhe sundusit gjithësisë me këtë fe që s'është as arabëve as arabëve, as të bardhit as të ziut. Asit bukrit, asit shumtutit, asit sindoshit, asit doptit, kjo fej për gjithë botën, të bare ke ledhi nezel al furkan al abdihili e kune lil alemin e nedhira, i begat që mështë e i që e zbriti librin qartësues për gjithë botën për qenë qërtues. Ska kjo, kjo është për gjithë botën, për ne, për ku do ku janë gjithë, për 6 kontinentet e botës janë sot. Dhe profeti ishte më qabe, malnushme duke u qetsu. Dhe në atë ko, disa nga pasusit e ti dhe vetë, profeti u persekutonin. Dhe vin i dite ke profeti, e pan dhe duke qenë qetësina të qasë dhe i thanë, i dërgumi Zotit, ku është nima të madhit Allah? Ne po persekutojmi. Sa kështë fillu terrorizmi atyre në Mekë ndaj muslimanëve atyre. Dhe profeti alayhis salam u skuq dhe u qua. Ullu, pra si që ishe shtrirë, u ullu dhe i tha, ju s'po duroni, tha, se nima e Zotit do të vi. A harut ju tha që kanë qenë për para nesh njerës që kanë qenë a gjithë vendosë në fe, sa nga besimi i fes terroristët e tjerë, i kanë prerë, thot, në mes tyre, dhe ato kanë qenë të bindur në të madhin Zot deri sa i ka arë qasi që i kanë dek. Po ju tha po nxitoheni, ju tha po trejer, ju po nxitoheni, ndihma Zotit është afër. Dhe ne si musliman sot nuk kemi durim as të hecim tregti, as të hecim njetë, as të hecim narsim, as të hecim shkollë, as ndërtojmi familje, dhe neve sot kemi ngelë në klasë në durim, po mos haroj gjë, si që kemi ngelë në këtë botë, këshu kemi për të ngelë në botën tjetër. Se nuk ka mundësi. Bire, tematika sot që do kemë në hutbe, është që i madhi Zoti qofshin falë që zbriti këtë islam në mërkullushëm, shenjat janë që në këtë botë. Se i madhi Zot fuqi plot, ajo është feja rejshme ajo tjetra që thotë, lej çdo gjë të kësaj botët, fitosh atje. Kjo është feja rejshme. Revolucioni i madhi konceptit islam tha, i bekuar i Zotit mashkull apo femër që ecën rrugën e drejtë, fiton begatitë e kësaj bote, po i jep selam dhe largohet nga të këqijat e kësaj bote. I fiton të mirat e kësaj bote, i bekon Allahu me mirësi besimtarët dhe besimtarët e vet me të mirat e tij në botën tjetër. Kjo është Islami real, te do të shpjegoj me argumente. Por i tha ju nxitoheni. Dhe çan ndodh? Ndodhi probleme, shikoj shumë ke njerëzit. Ndodhi i fatkeqësit, ndodhi diçka prirë, mërzitemi shumë. Mos u mërzit.
tregohet në një hadith sakt, thotë do të vijë ditën e gjykimit me njeriu që i ka hedhur në këtë botë pasionet më të shumta, ka qenë miliarderi më i madh dhe i ka pas gjitha të shtruara mirësitë e kësaj bote, dhe thotë në botën tjetër e fusi një fragment sekondi në zjarr xhenemit, se kishte qenë zullumqar i madh, vetëm i fragment sekondi, është hadith i vërtet, transmetimi i sakt. I fragment sekondi në zjarr xhenemit dhe e nxjerrin. E pyet engjëlli, tha si e ndjen? Tha që kur më ka kriju i madhi Zot s'kam pa ndonjë mirësi me sy. Thot për në ditë gjykimit vjen njeriu që ka kalu më shumë halle në të gjithë historikun botëror. Ka pas gjitha sprovat. E thot në xhenet e futi madhi Zot vetëm i fragment sekondi dhe e nxjerr. E pyet engjëlli, tha si është çështja? Tha çështja është që kur më ka kriju i madhi Zot, kur s'kam pa i ditë e i sekond zi. Çdo gjë kam pas të hajri. Prandaj si rrehen njerëzit, se kjo është çështja e vizionit, pra të kuptosh, studiosh, lexosh, meditosh, qartësohesh në besimin islam, kur e lidhin vetëm me këtë botë çdo gjë, asnjëherë s'del ekuacioni në fund. Kur njeriu qartësohet sipas Kuranit, sipas librave të shenjtë, sipas gjuhës profetëve, sipas logjikës së pastër, sipas shpirtit kristal në raport me të vërtetën dhe e kupton që ekziston bota tjetër, çdo gjë fillon qartësohet. Tregohet tekse vendos autori këtu, dy vetë gjuanin peshk. A qenë të fiksuar përpara ke edhe sot ti që shkojnë kanë dëshirë shumë peshkimin. Edhe këtu jo besimtar, këtu i besimtar në Zot, bismillah ky as i peshk. Bismi shejtan ai, kupti, ndoshta sot e gjau pa ai udhë dhe kështu peshk pa fund. Edhe mbasi erdhi akshami, ky muslimani bismillah e nxori një sa i iku prap ke bregu. I peshi e kapi dhe ai iku ke bregu dhe engjëlli thonë që i shkrunte veprat, i tha të madhit Zot i qofshin fal. I tha o Zot i madh. Ky zullumqjar i madh me shejtanin veprat e tij gjithë ditën e mbushi tha me pesh. Tha muslimani besimtari tha edhe një fund që e kapi dhe i iku, nuk i kishte ngjesh mirë në grep. Tha u mërzite, subhanallahu alazim. Si i ka thonë engjëve kur do krijonte njeriu, i tha do krijoj krijesë, do ta bëj administrator tokës. Edhe ja tregoj ngjarjet, kur pan ato bomba atomike, kur pan ato të uvra, shifshin ato dhe profetët dhe të mirë, për shifshin zullum pa fund, i tha një madhi Zot, ne e njit e tu i vetëm të adhurojmë që janë këto. Tha inni a'lemu, mala ta'lemu. Tha unë dhja të që ju nuk din, ju e shifni në gurë shumë. Një nga këto të mirët, në basi e kanë sprovën për të bërë keqë, është më i mirë se miliarda zullum qarë. Një, subhana, kjo është koncepti madh, dietarët e shpjegojnë këto ajete të surës Bekare. Thojnë, të bëhesh i mirë duke qenë keq afër, peshok e Zotit sa miliarda zullumqar. Ai shumë e don ai një të mirë që bëhet mbasi është në sprov, sa nuk e ka problem fare sikur me miliarda me triliarda të këqit jenë. Edhe i tha u mërzite ti se ky për gjërat vogla. I madhi Zot thotë bismillah. Tha ngjitu lart për në qiell dhe e çon afër xhenetit dhe xhenimit. Tha, ai shikon këtë vend, i perle madhi, i përjetësi e madhi, i mirësi e madhi, i begati e madhe, që vetëm ta shikoje, gjeje qetësinë absolute. Tha, ai shikon këtë vend, lum tha i madhi Zot për atë që do hyj aty. Tha, është ky që skapi pesh. La haula wala quwata. Ku i tregoj zjarrin e xhenemit? Tha, i madhi Zot, sa i mirë ai që do hyj aty. Tha, po për prandaj të paktën të kapi ca pesh. Filozofia e kësaj është që subhanallahu elazim, po fitove xhenetin, tjera të gjithë rregullohen. Koncepti, po fitove xhenetin dhe përjetësinë, gjitha rregullohen. Po patë për të shkuar zjarr xhenemit, asgjë s'lën më. Nga duat më të shumta që bonte profeti alayhis salam, i madhi Zot duk najsin tënd dhe xhenetin tënd, duhet largohem nga hidhrimi jot edhe nga zjarri i xhenemit. Ka qenë, shife Kur'anin, plot është i mbushur me këto koncepte. Për atë që don të ecin rrugën e drejtë, për atë që ka vizionin dhe kuptimin për ta kuptuar fenë vërtet, edhe për ta kuptuar atë që është e qartë edhe e mirë. Thot ditën e gjykimit kur dalin njerëzit, elhamdulillah thot Zoti, kush ka fal namaz të marrë shpërblimin e namazit, e marrin ato. Kush ka agjërut marrë shpërblimin e agjërimit, e marrin ato. Kush ka dhënë zekjat dhe sadakat marrë shpërblimin, shkojnë e marrin. Kush ka respektuar prindrin, leta marrë. Kush i ka eduku fëmijët leta marrë dhe marrin gjithë shpërblimet për punën e mirë. Kush ka qenë me kolegun i mirë në punë leta marrë shpërblimin e buzëqeshjes, mirësisë, fjalës mirë. E begatohen njerëzit me mirësi. Pastaj thot në fund, masi i jep gjithëve thot, le të marrin shpërblim të pafund ato të cilët kanë qenë durueshëm kur i kam sprovu. Dhe thonë qohen ehlul bela, njerëzit që janë sprovu.
pak më shumë se sa tjerët. Dhe thot, kur marin shumë, me shumë, me shumë, me shumë, mirësit, Zotit dhe dhuratat pa funme, për çkun gjenetin dhe mirësin e ti, thot, njerëzit që s'janë sprovu shumë, thojnë, si su sprovu më dynja më shumë, si kur dhe mishë jonë t'ishte prerë, vetëm ta mershim këtë shpërblim, ka që t'ma thot. Që do thot, la dhe motër, jo me sprovu vetën, jo, ja. Si i tha shejtani, Isës a.s. tha, hudhu nga mali, se po pati Zot pret. Tha, oj, malkum, na kam su dha feja e të madhit Zot, që a i na sprovon neve, jo ne me sprovu Zotin. Po hudhe mu njerë nga kati pest, se ndoshtë të mpret në jengjil, jo, po të sprovoj, pra mos e qo vetën sprov. Po më qo se sprovo, dije se Zotit do e kompensoj shumë fish. Zotit do japi mirësit madhe për ati që të duron, edhe për atë që është në rrugën e drejtë. Thot, katër lloj njerëzish, dhe me këtë jemi drejt përfundimit, katër grupe, thot, do dalin para Zotit dhe do pretendojnë se po justifikohen. Thot, grupi parë, është ai që ka qenë miliarder. I thot, Zotit, ti thash gjitha mirësitë e botës, pse morë ti? Ditë gjykimit. I madhi Zot, thot, më hutoi leku. Mos kisha pas ai shumë lek, ai shumë pasuri, ndoshta do isha bor. Dhe thot del Sulejmani alayhi salam, që s'ka pas asnjë pasuri dhe pushtet siç ka pas ai. Dhe i thot, or njeri, kisha më shumë pasuri se sa ty, kisha më shumë pushtet se sa ty, dhe nuk e lash adhurimin e të madhit Zot për asnjë çast. Kur thot kështu Sulejmani alayhi salam, i thot Zoti, shkon zjarr se s'ka justifikim për ty. Grupi i dytë është një që ka qenë i ngushtum, si i robruar, dhe i thuhet, pse se adhurove, i thot Zoti, pse se më adhurove në dynja, pse nuk jetë me fejnë e ti me të pasër dhe të bukur. Thot i madhi Zoti isha rob, isha i pavler, isha pa kuptim. Zjeja mënyrë më shtypshin tjerët. Dhe këtu thot del Jusufi a.s. Dhe i thot, orë njëri, pasha Zotin kam qenë halët më dhaja. Dhe zite mi më hodhën bunar dhe ngella robë. Më sprovuan në atje në palatin bretëror me gjitha sprovat. Dhe thash me devotshmëri për të madhin Zot, më mirë burgu është me i dashur për mua, se sa unë të hynë rrugën e zullumit. Dhe vdiqja si besimtar, dhe sot jam faqe bardhë. Thot Zot i shkon zjarë, sepse nuk e justifikim mas Jusufit a.s. Dhe të regohet për grupin e tret, që është jetë durimit, që s'ka justifikim. Thot një njëri shumë i varfër. Do në të justifikoj që gjithë ditën isha në punë, pëse su fale, isha në punë, isha në problemi, isha në halë. Nga profetët ma sketë që ka qenë, që në fakt s'ka pas asë shpi, se nga që leviste nga i qytet, qytetin tjetër, flenë të kutë gjente, ka qenë Isaia a.s. Dhe nuk ka pas asë i gjo fare, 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 deri sa hiku ke i madhi Zotë, lartë. Dhe del ky, që kështë pas isa gjora, në fakt dhe thotë, ngushtica, ekonomia, varfria, del Isa a.s. thotë, kur shpi nuk kam pas, ushqim nuk kam pas. I sekond se kam lënë adhurimin ndaj të madhit Zot. Dhe nuk jam justifikuar ajë. Thot Zoti në zjarr se nuk ka justifikim mas Isait alayhis salam. Dhe i katërt ishte njëri që ka pas smundje. Edhe kishte lënë çdo gjë. As nuk kishte bër durim. Dhe ato që kishte pas mundësi me i bën nga ibadetet, sepse si është për shembull namazi, nuk qëndron dot në këmbë për të fal, falesh ulur. S'ke mundësi ulur, thot profeti alayhis salam, shtrir. S'ke mundësi të bësh asnjë shenjë me mend. Vetëm kur si e ngjendje, që e ngjendje të fikti ose ngjendje kome. Gjithmonë njeriu ka mundësi që ta falë namazin. A po, je shtrir, je i smur, po mund thush la ilaha illallah. S'ka zot tjetër përveç Allahut, mund thush që i madhëruar dhe i lartësuar Zoti im. Kështu që del ndaj këtij e Jubi alayhis salam, profeti i madh i Zotit që u sprovu me vite. Dhe i thotë, o filan, nuk është justifikim smundja se më ka sprovu i madh i Zotit, që vetëm gjuhën më la, më nuk kisha asgjë nga trupi im. Asnjëherë se kam humbë besimin, asnjëherë nuk e kam humbë durimin, asnjëherë nuk e kam humbë dashurinë ndaj të madhit Zot. Thot Zoti i gjithësisë, do të dënohet filani sepse s'ka justifikim mas Ejubit alayhis salam. Zoti ju nderoj që të gjithë amin ya rabbul alamin. Meditoj në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sado dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kodrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtar i padiskutueshëm. E si mund t'ia humbi
sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirët e ti, si mund t'ja humbi njeriu, gjitha këto që thami ka dhënë falas.